Kuestë nderuar, mirë se vini në emisionin Jeta në Komunë. Kemi ardhë sot në Lipjan, 2 vjet pasi që janë marrë zgjedhjet për kryetar komune, për me pas se deri ku ka mri me përmbushjen e premtimeve kryetari i komunës së Lipjanit Imri Ahmeti. Mirë se erdhët kryetar. Mirë se u gjej. Me neve në këtë sal, përveç kryetarit, janë edhe asamblistat e komunës e Lipjanit, faktikisht këshilltarë të kuvendit komunal, të cilët detyra të cilëve është me mbikëqyr kryetarin dhe të cilët do t'i pyesim gjithashtu që ka mendojnë ata se ai ka përmbush kryetari premtimet. Mirëse vini edhe ju asamblista, faleminderit që jeni këtu. Përveç asamblistave dhe kryetarit me neve janë edhe ekipi i kryetarit, drejtorat e drejtorive të ndryshme të cilët kanë pas për detyr me indihmu kryetarit me i përmbush ato premtime. Pasi mandati është 4 vjetë, kjo është mesi mandatit dhe me matematik i bjen që kryetari është e dashtë 50% të premtime me një arritë. Se a i ka arritë apo jo, a i ka përmbush dhe ta shohim, pasi që ta bojmë vetëm një paracitje shkurt të asamblesë kuvendit komunal këtu të Lipjanit, të shohim se cilat është përbërja e tyre, kush i ka fitu votat në asamble. Kjo grafik do të tregoj që PDK-ja në Lipjani ka 10 antarë, LDK-ja i ka 10, OKR-ja i ka 2 asambleista, Lëvizja Vetëvendosje e ka 1, Koalicioni AK-LDD-ICL i ka 5, Partia e Drejtësis e ka 1 asambleist, PSD-ja e ka 1 dhe Iniciativa Qytetare Sërbe e ka 1. Këto janë pra të dhënat për asamblen dhe në këtë përbërje, në pozit edhe LDK-ja udhëheq me AK-n, Nismën dhe AKR-n. Bashk me këta i kanë 17 vota prej 30-neve, që do të thëtë që ky kryetari ka vota në kuvend, i bjen veshëmës me hitë kuqën, sepse i merë votat në mënyrë komode qeverisë. E tash, me qka qeverisë, me qfarë bugjeti, është gjithashtu më rëndësishme ditë që Lipjani i ka 13 milion bugjet për afërsisht në vitin 2015, më saksisht 13 milion e gjysë, dhe këto janë të dhënat kryesore, do të shkojmë tash te premtimi i parë, juftoj me e pa, cili ishte programi i Imri Ahmetit para 2 vjetëve, të cilin e prezentoj në 2 minutëshin e parë, kur ja dham fjallën gjatë kandidaturës për zgjedhje komunale. Ta shohim që ka thonë atëherë. Dy minuta, që ka premtoni për Lipjan? Faleminderit, jeta edhe Lidha Demokratike e Kosovës në Lipjan përmes një grupit ekspertve ka përgatit një strategji zhvillimore për 4 vitet e ardhme. Prandaj shkurtimisht, për aso ke monitorës, do të provoj me elaboru. E para programi ynë mbështetet në 4 shtylla kryesore dhe është e para zhvillimi ekonomik në kuadër cilës është bujqësia me gjithë sektorët, e dyta është arsimi dhe shëndetësia, e treta është infrastruktura dhe e katër është rinia, sporti dhe kultura. Ndër projektet kryesore që do dohet të theksojmë me këtë rast është përmbyllja e ndërtimit të asfaltimit në të gjitha fshatrat, pastaj hapja e rrugëve të reja, si që është rruga Gadime Smallu Slovi, hapja rrugës Janiev Bros, hapja rrugës Vërshef Qilog, Slovi Gjilan, Varigovz Godanc, Luga Radev, Bajic Shal dhe Kromir Pjetështic. Pasta e ndërtimi i rrugëve tek varezat e gjitha fshatra dhe varezat e qytetit dhe minbajtë a vareza, ndërtimi ujësjelzve dhe funksionalizimi ujësjelzve, ndërtimi rjetit të kanalizimi dhe funksionalizimi i tyre, ndërtimi impiantët nevojshme, dhe mund janë projekte jashtë zakonisht shumë që nuk e dija kemë kohë me i lezu,
por mendojmë që shumica e këtyre investimeve është dashur për mbylljen e periudhën që lam pas, por në mungesë të menaxhimit të mirë të paras publike, mendoj që kanë mbetur shumë projekte pa përfunduar. Sot një kryetar pas këtë fol mënyrë çfarë vendosën edhe këmbgul se sa garanti ki kry krejt. Nëse që ashtu ke qeni sigurt për para. Faleminderit, përshëndetje për gjithë. Në fakt nuk e kemi përmbush krejt. Jemi në dinamik të mirë të shkallës realizimit këtyre premtimeve. Po besoj shumë që deri në këtë vit kur po përmbyllmi do dalmi me rezultate konkrete të investimeve në infrastrukturë dhe gjitha këto që ne në atë kohë kemi pas në projekt agendën tonë katërvjeçare. Jam shumë i bindur që do të arrim me realizu shumicën për tyre, nështa na i kon na i projekt i vogër ose minimal do të mbetet për tutje për shkak të gjendjes gjetur financiare. Në fakt askush nuk e ka paramendu që mund të gjendë në obligim atë shumë të papërfundura në bugjetin e komunës, dikon rrëth 7.100.000 euro kanë qenë obligimet kryurat gjetra, me gjithate kemi arrit me i përmbyll shumicën e këtyre projekteve në agendën 2 vjeçare dhe po besoj që viteve në vijim ne do të mbyllemi edhe premtimet e tjera që i kemi premtuar. Mirë, e përmendet që aty rrugët për shembull Gadime, Smallush, Slovi. Nuk është krye apo? Jo, rruga e ka projektin, rruga ka hyrë në buxhetin e shtetit, Ministria e Infrastrukturës, mund ta shihni në website, është aprovu ky buxhet, po ka hyrë në buxhet për vitin e arshëm. Ka hyrë në buxhet, po. Për vitin e arshëm. Deri tash so kry, a mendoni se deri në fund mandatit ka më kry? Patjetër do të kryhet. Slovi Gjilan, ke thonë gjatë premtimit, që kemi bo edhe rrugën Slovi Gjilan, tregomni, jo, si mas neve nuk është kry, nuk është kry, është një pjesë e vogël e rrugës që i takon komunës tonë, pjesën e tjetër është e komunës Gjilani, deri tash nuk kemi arrit asnjë lloj memorandumi mirëkuptimi me Gjilanin në mënyrë që me hap atë rrugë. Rruga në vërtetë është e hapur, por duhet asfaltohet. Deri tash kemi arrit me Gjilanin që e keni të njëjtën parti, para mendoni kur jam. Po kemi pamundësinë financiare, besoj që do të arrijmë. Edhe LDK janë qeveri, edhe të dy kryetarë Gjilan e Lipjan të LDK-s, edhe prap s'keni mri me përmbushje. Besoj që do duhem un var kjo prej subjekteve kush nëse subjekt po për mundësive buxhetore. Janë një rast konkret tjetër. Rruga Varigovc Godanc, që kemi të bëjmë me kryetarin e komunës Shtimës, këtë rast që është tjetër subjekt politik, po që e kemi arritë ajo rrugë është ndërtuar. A po kështa çem premtim? Fal angazhimit të, jo e ke angazhimin dhe lezum pak marrët. A dikush kishte thonë, a u bose PDK-ja e fort? Pa varësisht soj, e rënsishme që projekti ka ndonë të mirë qytetarve, nuk ka lidhë kush e ka bërë. Mirë, as Vërshevc Qylag, a mojnë veç edhe me qërtoj, as Vërshevc Qylag nuk është tu. Nëse e keni marë bugjetin e aprovur për vitin 2016, e keni të kodum në bugjet. Krejt kanë mu bo. Shikone në bugjet e keni. Krejt pas kanë mu bo. Dy vjetë arshme, kthejmë apet na kryetar. Pa tjetër, ju më presim. Po ja e fjallin tash pak opozites, më tregu që të 2 minutat e parë që i pat, sa po më ndoni që qëri është komenti i juj. Urnëni, prezentoni, zëniju nga PDK. Kërën doza, nga rrotë të PDK-s. Në 2 minutës në parë, do të kryetari, do të që ka premtu se kemi një strategi zhvillimit ekonomik lokal, që është 2012-2017, që është një dokument bazik për zhvillimin komunal të komunës, e tha që ne do të harmonizojmë dhe çdo investim kapital, çdo investim do të jetë në harmoni me strategjinë, e cila nuk ka ndodhur brenda këtyre 2 viteve. Pse s'ka ndodhur ne në asamble komunale do të jone apo disa herë kemi ngritë këtë çështje dhe kemi thonë se edhe planifikimi buxhetor që bëhet do të jetë në harmoni me strategjinë e zhvillimit ekonomik lokal, edhe në kuadër strategjisë janë disa kode programore të cilat janë paraponë që asnjëherë në planifikim nuk janë parapo. Përveç asaj do të është përmbyllja e gjitha rrugëve nëpër fshatra, do të kjo nuk ka ndodhur. Ka edhe shumë rrugë do që kanë mështru, disa projektyne janë zhavëru, kryto, ne në Asamblejë Komunale ose si antarë të kuvendit dhe si opozite kemi ngritë do të planifikimin buxhetor dhe kemi thënë që edhe planifikimi rrugëve ku të bëhet me emnim të rrugëve e jo total, që të shtrohen rrugë për shkakun nga dinjime, planifikohen ka 2-3 herë ose në Magurë ose diku tjetër, ka 2-3 herë planifikohen rrugë për mështru, po jo emnimin e rrugëve, sepse pijepet hapsirë dhe pikryot e ekzekutivit pastajnë për zgjedhjen e rrugëve. Kemi ankesa thot nga qytetarët për shkakun që nuk i kanë futur rrugën e tyre, por kanë futur një rrugë tjetër sipas çto ankesa, mbaz çkafit po. Është rruga për shkakun në Magurë që është kryetari i ndëgjes PDK-s Sejdi Dulla, që ka dalë përmes portaleve, që e kanë ngritë këtë çështje. Sepse për rreth
rrugës ti është shtru, kurse rruga, vetëm rruga e ti dhëtë nuk është shtru. Kemi edhe rrugë që janë shtru. Veç me të pyt, qëtash e kërkojmë përgjigjën për kryetarit, a ka ndodhë që kjo kur ka qenë PDK-ja në pushtet, që kemi shtru rrugë veç kur ka qenë PDK-ja, jo? Jo, absolutisht, na kur kemi qenë në pushtet, nuk ka ndodhë që kemi bërë selektim të rrugëve. Jo. Absolutisht, edhe pse, ne kur kemi qenë në pushtet, nuk ka pas emnime të rrugëve. Tani do të janë emnime të rrugëve, edhe ne kemi kërku që kryetarin mbi bazë të analize. A është vërtet kjo veç po du asamblen me pyta, a është vërtet që PDK-ja kur i ka shtru rrugë, s'ka shtru në baza partijake? E vërtet, kush o për? Kush o kundër kësaj? Se kuptuam pyetjen pas. Okej. Pyetja është, a veç një ke kundër? Mirë, urna. Vazhdo e. Përveç asaj do të thotë këto rrugë cilat janë shtruar, do të janë shtruar brenda këtij mandati, janë shtruar, do të nuk ka projekte detale këtyre rrugëve. Ne kemi ngritë dhe kemi thonë do të duhet të ketë projekte detale këtyre rrugëve. Rrugë që janë shtruar vetëm me paramos dhe me paralogari, janë jashtë konditave në standardeve cilat do të kërkojnë. Kemi rrugë në zgjersinë do deri 3 metra, është gjatësia e rrugëve është gjitha fshatrat. Kemi gjitha fshatrat, edhe cilëtet i rrugëve është shumë i dakt. A e dini kush është i ndërtu këto rrugë në komunën e juaj? Cilat kompani po menon? Po. Nuk i kemi kompanisë, nuk mund na mi ditë ose nuk i përcjellim këto, por megjithatë në përfshatra ne i dim pavarësisht do cilat rrugë janë shtu. A e keni fjalën për fshatin Torin? Aty për nimen nuk është bash kualiteti bash që duhet. Edhe për fshatin Torin do të vjen edhe kryetari von Gaj fshat do është kualiteti do pshifet do çort i kemi edhe fotografi. Ti kryetari për sinë fshat jeni? Më faqi po të pres. Kryetari. Fshatin Torin po. Nëse as për veti s'ki ditë me shtru rrugë të mirë, për kënd kemë vë? Ne ditë me shtru edhe pyet në qytetart. Po ajo që është e mirë as mirës. A është kualiteti i mirë aty? Lëri vetë ta zhvillaj. Se cila kontrate e lidhur me asfaltime e ka garancionin 5 vjeqar nga kompania, që përpora s'ka ndodhë. Dhe 5 vite resht do të amajmë në kontrol se cilën rrugë që kemë asfaltu, duke detyru kompanin për të intervenu për çdo lloj prishje ose avarie që mund të ndodhë rrugë të asfaltuar. E para, e dyta... Kallëzon veç për Torin, mas pari. Porna. Torin. Porna. Për shemull, qysh Torin, nësë mos më jashtru rrugën e mirë. Unë e kum shtru në Torin edhe me neqë shumë mirë. Kualiteti, a bashkë pëlqen qaj e rruga? Osë jam ekspert i kualitetit jetë, janë njerëzit që merën me ekspertizë. Pa njerëz për këqyrin grobat pishojnë qomjet, së duhet me qenë ekspert. Osë dardë bile që aty me këqyr? Unë nuk me neqë që i ka asë një grobë për ditë jam atje, nuk e di ku shepo s'ka po. Me gjitha te do t'intervenuot ku do, nëse që në do fshatë, ku është prish, nëse ka prishet e tila. Në ashta kryetari ka qitë ma shumë sheqer për ka të ndvetin, kër ka ra shi, ajo, o shkri, mund të ndodhë. Êshtë mirë, dhe gjëm jetë, mështë të bëjmë temë të rinën. Ka qeni vetë me fshati pa asfaltuar për vite tona. Pa drejtësisht ka pas me të shqipti. Për që ato është mirë mja bo. Vetëm se kam qenë, për ati fshot ndoshta, që zdo dojë kështu me akuzu, edhe është mirë që është asfaltu. A përshe për dhe kërë, po thotë që ju si a keni shkru këse, ka qeni lëdhe kërë. Mirë, ka qeni asfaltu, kur ka qeni pa asfaltu. Ka pos një kanalizim në gjysmë, të pa përfunduar, që ne tash e kemi përfunduar. Ka pos gjithë kolektorët, ose ujë mledhësit, ujërat zeza, të fshatra për rreth, prej krajishtës, riborit madhë, riborit vogër, për të rovësit, të dedikuran këtët lumin e Torinës, e si të lëmë tash për tash është pastruar. Do të ka pos disë o gjonat që nuk kanë qenë mirë. E magure që përmeni Zoti Hoxha që është nënkryetari për të kësa, është të vërtit që nani ti se... Po, është mirë me vërtetu sa familje e tojnë atë rrugë, dhe sa familje e tojnë në rrugë të asfaltura. Ne nuk i zgjedhim mbi parimin e partive politike rrugë. Që ashtu po duket? Jo, ju lutem, nuk është vërtet, shkon i konstatone jeta, unë ju siguroj që se cila rrugë që është asfaltu, është matë numri banorën atë rrugë, ndërkash në rrugë që kanë me të pa asfaltu, do të asfaltuar vitin arshëm, janë bugjetet dini mirë, janë edhe 40 mjerë të dedikura për magure, dhe i siguroj magura si që asë një rrugë nuk do të kenë monë balt, për do të kenë asfalt, si që i ka Slovia, dy gadimet, ribori ma do të përfundon, dobroja do të përfundon, a janë këto rrugë 3 metrave, kryetor, a i quni janë rrugë 3 metra, ka dhe 3 metra, ka dhe 3 metra, një fjare një bicikl, është ajo? Po, ka dhe 3 metra jeta, nëse e dini pse. Pse? Në disa raste, ka pos rrugë të njësura 3 metra dhe ne kemi vazhdu. Në disa raste, është e pa mëshme përshkak të lashe prëndësori rrdike. Edhe ka shumë të lashe në teren, cilat... Asë muni bile 4 mi bu? Jo, sepse do të me bosh prëndësim, me eksproprim të aty, të asoj prune, do të pagesa me posë kuvendit, do të shumë arsvijet tjera. Zëtëni, Hoxha, do është e replikë, 3 sekunda, urna. Unë nuk e besoj do që është bënë analizë e mirëfjellë, do që në vërtet ka mundësi do t'jenë 4 ose 3, po e kanë zgjedhë me paramazë dhe me paralogari, dhe risa nuk o projekt detal, për di do të gjendja rrugës farë është, do të atër nuk muna me thonë do që kryetori që po thëtë nuk ka posë mundësi do të gjerohet rruga. A është e vërtet që ju në të rrisë e kemi ose votojnë për të absolutisht nuk është e vërtetë, jo. Ku është e thonë kryetari, po në kanalizimin e kemi paraportët për Torin, për Torin, për rrugë, për vje mirë kryetari që përpranën që vetë mja Torin apo s'ka met, mandatin, kër ne kemi posë në dheqe, pa shtru, dhëtë,
asfalt. Sepse më kuptu që gjatë dy fshotra e pasën pasur asfalt. Atë mos kërkoj asfaltin në fshotra të tjera se kanë kryqet. Pritori. Ja ku kemi tani gjendja aktuale dhe faktike që është në fshotin të rinj, që është rruga e çonë asfaltit, do të komplet. E kemi fotografuar dhe ku ofersoj është në grup, një grup e kanalizimit që rrjedh edhe kanalizimet ose ujit e zeza dolin do të mbi sipërfaqe kryetore. A mundet që kjo kompania që keni thoni ka 50 garancion, po du për kushtimin e juit që me e kthy kompaninë nëse me të vërtet ka rrjedhjet kanalizimit onash dhe mos mirëmbajtje të mirë. A e kanë për detyrë kompanitë me mirëmbajtje? Jo, mirëmbajtje nuk e kanë, riparimin e defekteve që mund ndodhin rreth 5 viteve. Unë më lejoni ta them këtë çështje e kanalizimit që me të drejtë përmendni Florentë është realitet kjo që po ndodh aktualisht. Po pajtohen. Po pajtohemi plotësisht dhe jo vetëm Torin. Por nuk ka fshat që s'kemi pas të loshëm me kanalizim. Edhe në shalën tonë. Edhe në çdo fshat. Duhet jemi real. E kemi edhe në Bregzi, e kemi edhe në Blinaj, e kemi në çdo fshat. Kemi si përmarsh edhe në Krojmir çdo kon. Dhe ne çka kemi bë? Kemi intervenuar shumë mitse në këtyre fshatrave me një kontratë për mbajtjen e kanalizimit dhe kemi pas një kontratë tjetër për zgjerim të rrjetit kanalizimit në Riborë të madhë në Dobroj dhe në Shol, pikërisht për pasoj të projekte të dështurat më hershme. Dhe nuk du me fajsu veç ekzekutivin e kalur, sepse dështimet mund të rrjetin që në start, prej artimit projektit, prej paramosës që ju përmeni, në implementim, në mbikëqyrje, deri të këmenazimi komplet të kësoj situatë. Do të teloshet do të vazhdojnë sigurisht, edhe në pjesë tjera, por pjesa dërmuse e këtyre projekte janë rehabilitu. Dhe janë zgjidhur problemet e kanalizimit që ekzistojnë. Te... Normalisht që do të zgjidhet edhe problemi i Torinës, patjetër bilaj numër Niko Muzeu. Faleminderit, po shkojmë kaq për infrastrukturë, tash po shkojmë te premtimi i ardhshëm që ka dhënë kryetari për arsim. Të shohim çka pa të thonë për arsim para 2 vjetëve. Një model i një shkolle që ne mendojmë është jashtëzakonisht e nevojshme në Mirren, Bros, Torin, po Bregu i Zi dhe përfundime e këtyre që janë nisë në Banullë, në Bujan, në Glogac, Bujari. Pra, keni premtu shkolla treja në Mirren, Brus, Torin, Bregu i Zi, barem njona o krypë e qëtëra? Jo, janë kry këto që kanë qenë nisëra vitin e kalum. Nga me ashti, ministria, ishte ministr Buja në atë kohë, i kemi marrë edhe 600.000 euro për të intervenu në të tri shkollat nisura. I kojt është Buja? Është i Lipjanit, me gjithë atë e ka pas mirë kuptim dhe ka vazhdu projekte që i kemi pas në tri shkollat të tërës. I ka vazhdu, po ju i keni premtu 4, 3. Mleja ta krytash nëse donë me folën, nëse jo folëte, po të nga i ty. Po ju ndigjojmë. Mirë folë atë. A janë kry, as janë kry? Unë po të regaj që janë kry, janë praf afer me u kry tri shkollat filore në Bujan, në Banullë, ndërka që në Glogavës është lëshu, edhe në Banullë është lëshu shkolla, shkolla mesme që e financën gjithashtu ministria është në përfundim e Sipër, ndërka që shkolla të reja nuk e kemi njës asë një, po besoj që vitin arshëm ose vitin vijem nga mashtë e di që vitin arshëm është futë shkolla e Magurës, do të futë edhe ndër një shkolla, e nevajshme është shumë Mirena bashkë me Rubovcin, ndërka që në Brosë është fitu një donacion që me pranverë do të fillon implementimi saj për një shkolla tje. Kjo është ajo pjesa që do diskutojmë për arsim, nëse dikush ka me thonë diçka letë përgatitet prej asambleistave, do t'ju jap fjalën, po para kësaj, unë vetëm po du mjë pyt një dhënë interesante, derisa para 2 vjetëve, zotë Ahmeti, keni premtu ndërtimin e shkollave. Mos eventualisht në 2 vjetë e fundit, çka ka ndodhë me nxënës të ndryshëm për shkak të migrimeve, e kanë lëshu komunën e juaj sipas dhënave që na keni dhënë një 270 nxënës. Jeni komuna e dytë në Kosovë me më shumëti njerëz që e kanë lëshu komunën. A ka logjik, po i pyes tash, kur e bëni një rivlerësim me ndërtu shkolla treja, nëse keni faktikisht më pak e më pak nxënës. Fakt po flasmi për fshatrat që kanë shkolla aktualisht, nuk po flasmi për objekte të reja në vende të reja për fshatin Torin. Dhe mendoj që Torina ka vështirë me ndërtu shkollë për arsye të mungesës numrit nxënësve. Aktualisht po ja bëjmë dije publikut, krejt fshati Torin i ka 9 nxënës në klasën e parë dhe ja vlen me investu me marru shkollë, është pak e vështirë me menaxhu këtë situatë. Prandaj nuk po flasmi për vende të reja, po flasmi për Mirrenën e cila e ka shkollën, po është mjaft e shkatërruar për Rubovcin që e ka shkollën, po është mjaft e shkatërruar, nuk po flasmi për vende të reja të shkollave. Mirë. Tash, po ju falenderoj gjithë shikuzve cilët kanë qu pytje në kalzo.com lidhur me Lipjanin, dhe këto pytje, ashtu si janë dërgu, pa u lektoru, po i qesim, dhe pa i cenzuru, po i qesim
poshtë në shiritin që është poshtë meje, në fund të ekranit. Këto janë pytje që i keni dërgu, do t'i adresoj disa prej këtyre pytjeve, sidomos faleminderit, shumë pytje për arsim keni dërgu. Vazhdimisht, e tash fjallën për jep Nazmi Krasniqit nga PDK-ja, i cili ka qenë ish drejtori arsimit dhe tash është asamblejist i PDK-s. Keni me ngrit disa që është i 2 minuta, urdhani. Faleminderit, është për çudi se unë e kam mendu se kryetari me premtimet që ka dhënë edhe i pom, po edhe pas asamblejës e por, kër është dhënë betimi, ka premtu se do tjetë në funksion zoti dhe ligji. Për fat keq, është për çudi si një jures që me të vërtet nuk i ka përdur ligji në kërkon. Faktikisht gjatë punës edhe shumë pak në morë, drejtoria arsimit në Lipjan nuk ka punëtor arsimor në të cilin nuk është ditë se kush cilit familjar, kush është tek është partijak dhe lepotizmit. Na tregoni shembujt. Shembuj konkret, për shembull Samir Goshi, drejtar në gjimnazin Ulpiana, është do të thotë mik i kryetarit, pastaj Adem Ajnuni në SHFM Dobroj, do të thotë Sulejmani, gjithsesi dy dëshmorët, është vjerri i kryesuses dhe shumë të tjerë që vërtet jam i befasuar edhe pse s'do të thotë se s'ka ndodhur edhe në mandatin tim, po më të vërtet një punëtor që është borë në arsim, nuk është detalizu çdo gjopë, për fakt e kemë edhe inspektoriati i cili dikon mbi 30 raste i ka bërë rekomandim, nuk i kanë marrë parasysh, çka është për çudi dhe për keqe, Shqiçani ka dhe falsifikim dokumente zyrtare nëse dani dhe kamera. Po entimi pas intervistimit është prish, po entimi që shumë për këtyre lëndve dhe janë në gjykatën komunale. Kështu që si rezultat i kësaj dhe i e kja punëtuarve me 20-30 vjetë përvoj pune, ne në testin e maturës 2 mandatet kemi një sukses jashtë zakonisht të ullet as 40% 2 afate, qka është për mu befasu. Mos flasmi për ato që theje për nxënësit që s'është marrë kush asnjëherë në asamble, nuk është përmend, ne kemi ngritë të çështje mirë, po nuk është përmend fare. Faleminderit. Qysh si urdhoni? Cila ka qenë gjendja në arsim, me ne që mas pak të Nazmi si ta kanë me folë. Dhe këta e dinë gjithë publiku. 114 punëtor nuk kanë marrë paga me vitet tona në arsim, dhe cilët tash këtë janë drejtuar në gjykatë me kohën kur unë marr kryetar, sepse kur s'kam qenë kryetar as mohan kus kanë gozuft të tillët. Kemi trashëguar një bash dikon mbi 280.000 euro vetëm për paga. Besoj edin. Edin tillë edin këtë asamble edhe këtë publiku. I cili bash tashmë po inkasohet përmes vendimeve gjyqësore për shkak të një menaxhimi jo të mirë atë shkollave. Kemi pas shkolla që s'kan pas as toalet, as të lidhura në kanalizim, as trotuar për me hin nxënësit mbrana në shkollë, as rrethoja. Kemi pas një gjendje katastrofale në arsim. Unë i kam gjetë dy autobus kështu të qitur poshtë në të pad, që dhe t'i komarë i kom regullu dhe sot bartë në zëndësit e gadimes gratis, në zëndësit e slovis gratis. Mos flasmi për punëtorët në lidhje në vertikale, që dashtë e lidhje me nepotizëm. Zoti Krasniqi, djali tënë i kënë në shku kontrati, vajzës tënë i kënë në shku kontrati, vlau tënë i kënë në shku kontrati, është punëtor teknik, anë kontrati shkrun arsimtar, profesor. Dhe gjani, mos tim të gjana. Sepse çka ke bëu ti, unë me konventos isha orë heq këtë. Çaq shumë e ke degraduar arsimin. Sa është mjerimi më i madh ndaj plan që ti ke qenë drejtori atë mandat. Mos flasim për gjëra zona. Ka argumente se dush. Ka marr njëri rrok pa orë kur në punë bre. Këtu është që ndrojnë Shqiçani 114 është shumë e vërtet se me menaxhimin e ekonomisë shkollës kur i kemi marr do të thotë me shoqatë Norgazvel disa punëtor. Po ato janë 10. Ministria e Arsimit ton edhe në kuvent vazhdimisht e kam prubë dokumentacion zyrtar dhe kam kërku që të qiten mjetet ka Ministria e Arsimit, nuk kanë qit, nuk është e vërtet, një pjesë është vitin 2011. 12 edhe 13 nuk është bartë mjetët për lehur, në kështu që ka post e lashe shumë e vërtit. Mirë për pëse the djali e vlavja të për fatë mirë që kanë fakultet gjithë, qka është ma e kjeqa me... Mira, ti du të minë shru kontrol djali ta, a i kom në shru në djali temë, ose vlavet, ose gruës. Ti kënë shru vlavet, bre. Komisioni ka qenë. Imrea, meti nuk ka lonë, Shqiçani, nuk ka kandidat. Kandidat që është pranu edhe që se di cëllën parti është, i kujna është e ka shumë, unë jam i befasum, sinqeresht, për të mjë për të keqë, për kjo është shumë e vërtit. Këto e din krejt publiku që tha, o shumë e vërtit, për leqiquen edhe rezultatet, krahasimi rezultateve në testet e maturës me këtë
vet edhe shifet rezultate. Dallimi është shumë më i madh se në kuën tonë. Vetë po duhet me pyet për Samir Gozhin, a është miku juaj? Jo, është miku i vllavit. Miku i vllavit. M'fal, është miku i vllavit, jo miku imi. E para, e dyta, mos harro, vista ta bëj për publikun të njohur. Samir Krasniqi ka qenë drejtori edhe 2003 deri në 2008 kurinor, ju e keni hjek. A ka qenë drejtori? Po, është vërtet. E keni hjek, do njerë është këtu në pozicion sepse ka konkuruar prap dhe pyetom diçka tjetër. Xhema ni drejtori, që ka ardhur është bëu drejtori, mandatin tim. I profilit ju arsimor. Mos nisi automekanik keni bëu drejtora. Jurist keni bëu drejtora, që si takon fare. Agronom keni bëu drejtora. Edhe sot janë hale. Dhe tjetra është, unë nuk i kam mjek asnjë drejtori. Asnjë se kam mjek përveç aty që ka skaduar kontrata, të gjithë janë. Dhe kam vazhduar disa të tillë. Dhe tjetra, politikisht nuk është e vërtet, publiku le ta vlerësoj, nuk është e vërtet. Unë mund t'i përmend me emra, po s'po duam i përmend emrat e njerëzve me dicit këtu. Edhe ata tyre që i kanë mbetë në punë, nazmi. Pavarësisht partive politike, ai që meriton ai mbetet në punë. Ai që se meriton, ai që ka ardhur pa konkurs në punë, ai që ka shkuar pa asnjë lloj kualifikimi në punë, vetëm kod fushatës. E keni raportin e auditimit vitit 2013, Nazmi Krasniqi. Unë se kam bërë raport. Dhe saksë shkruan, 77 punëtor në çat ko kanë qenë jashtë listës të punëtorëve arsimor. 77. Dhe ju lutem mos raport zyrtar. Dhe ne çka kemi bërë për 5-6 muaj e kemi kthyer në normalitet arsimin. Ju keni pas kontrata, njëri ka pas 10 orë, ja keni dhënë për 20 orë keni paguar. Me 13 orë i ka marrë 20 orë. Ati so keq o ko gjendje në arsim, duhet me pranu në azme. Gjendja ka qenë të mërshme në arsim. Ju tash po manipulonë me disa vërtetime. E pse atër ka ra kualiteti, a mundi veshme në thamë pse nëse i keni ndrejt për 6 muaj, ka ra kualiteti arsimit. Sush të vërtet, unë jë thëmë dhe tjetërën, raportet e maturës janë falsifiku në kodë në azme Krasniqi. Dhe tjetër raport, atje është botë tjetër ka orë këtë. Faktikisht, sot i kemë drejtorat e shkollave që ta binë raportin zyrtar të shkollës së arritshmërisë. Në ato vite kur Nazmia ka qenë prezant, tjera raporte kanë dalë atje, tjera raporte janë prezantuar këtu. Po në përgjigjet në cilët vetë ju na keni dërguar kryetar, për vitin 2014, 2015 që i ka dërguar drejtoria juaj për arsim, aty ka rëmje, për 2014 në 15, rëmje në arritshmëri keni. Unë nuk konstatoj që ka rëmje, ka realitet asaj që ka ndodhur. Unë pyet them që në vitet para proko ka pasur një rëmje jashtëzakonisht më të madhe. Ne kemi pru rezultatin e sakt si që ka dalë. Asë një intervenim se kemi bua, asë do të abim kur. Qëla do të qovë gjendja që është? Mirë, 30 sekunda, të lutëm me përpërpëndojmë. Qa, une, këte se kom në nënshkru e ka shku drejtëria arsimi Shqeqani që është falsifiku për entimi. Edhe të qoshtja e dobrojës kërësusja që ka zhjetë, do tëtë vjerin e vetë, nuk e ka asë trajnimet për udheqë arsimurën, ndërso kandidatja që ka qenë ma heret i ka posë. Pra ndaj, të gjitha këtë që i tha... A ka posë një kundër kandidat që ka qenë ma i mirë se vjerëja? Ma i mirë ka qenë. Kush është? Kush është kundër kandidati? Drejtoresha e që ka qenë ma heret. Edhe femën. Qëfar kualifikimi ka posë e drejtoresh? Ka posë, do tëtë master i... Master? E vjerëja ka master mëre? Jo, ka qenë master i kimijës. Kimijës? E vjerëj master i? Vjerëj? I kryesusës. Hajde për e ofi fjallin kryesusës. Vlora një mani, hajnuni. Urnëni, pse ordosht mu punësu vjerri? Filimesht Nazmija e denë që unë nuk jem drejtoresha arsimit. Që ku e drejtore këto? Asion pjese e komisionit vlerësimit në arsem. Vjerim është drejtore e shkollës, është zxedhë, është përzxedhë drejtore e shkollës. Ma nga zmija është mirë me thonë që vjerim është profesor i historisë ma shumë se 40 vjetë dhe ka qenë drejtor në deri në 2008 në kur në se kun pas vjehër dhe kur ka Nazmija si punoj drejtori i departamentit. Edhe e ka licencën për menaxhim në shkolla. Po ajo që po du me thonë tash Nazmijës është që sa t'jem unë në politikë, kur s'ka me ndollë që me punësu një antarë të familjes tem, qysh ka qenë rasti i vajzës Nazmijës pa konkurs, pa... Erdë nusja me kom të mare punësoj vjerën. Jo, absolutisht, ajo në punë. Ajo është në punë. Veç drejtore bone? Jo, ajo është në punë. Ajo ka qenë drejtore. Ajo është në punë dhe ka qenë drejtore. A qërë e punë profesor? Ta shë drejtore? Jo, ka qenë drejtore. E ka nusën kryesusit kuvenë? Jo, përbjë, ka qenë drejtore dhe është... Ka qenë 2008-ën. Shka po thune jo që në ndërko, aj kur ka qenë shumë regu, po në ndërko është dikush me ma kualifikim ma të nalë se aj. Ka master në kimi, një kunder kandidate. Nuk e besoj... Hajde po ja japim fjallën, dhe i fund të shkojmë drejtorit arsimi që po e kërkom fjallën, urnëni, kalëzëm një
A ka pas njerëz më të kualifikuar se Vjerri i kryesuesës me marrë çat pozitë? Faleminderit, nuk e bën kualifikimi mund me konkurruar një doktor shkencë për një pozitë. Mi domethën është kualifikimi i domosdoshëm për pozitën që kërkohet. Ajo është kusht. Kualifikimi domosdoshëm. Mirë, kini kundërdat më të kualifikuar. Çyshe injoron kualifikimi çat dhon më të madh. Për intervista dhe për çata janë vlerësimet që i bën komisioni. Kualifikimi nevojshëm për për drejtor shkollë, në shkollë fillore, në të mesme është 4 vjet ose 240 kredi. Edhe Adem Hajnuni ka qenë drejtor më herët, edhe u tregu më i suksesshëm në intervistë, nuk është e vërtetë që s'ka licencë për qeverisjen e nëse. Për ndryshe nuk ish mujtë me u zgjedhë, domethënë ka licencë. Edhe licencën, edhe nusën, i ka përmbush bajgë e kushtet. Nuk kohin punë, por është përzjedhë një pozitë udhëheqëse të cilën e ka merituar. Mirë. Kështu thot LDK-ja, kështu thot PDK-ja. Mirë, po shkojmë të premtimi arshëm. Po vazhdojmë premtimin arshëm, çka ka thonë Zotë Njameti para 2 vjetëve, të ndigjojmë. Zotë Njameti, çka keni mendu me këte që dhe ta përmirësoni procesin e vendimarit? Çka saksisht të të ndërmeni? Në fakt, kjo nën kupton shumë. Nën kupton rrëth parë transparencën, për që nën jam jetar shumë i madhë i kësaj. Edhe për më duket ka pak përmisime pas kritikat vazhdushme të mos transparentës të administratës të në, e dyta profesionalizmi dhe logarithënja që do duhe me ushtru në administratë. Saksisht? Largimi i nepotizmit, jo vetëm në administratë, por në gjitha segmentet me cilat menagjan administrata, dhe gjithësësi pranimi i kuadrave profesionale bazuar në kriteret e performancës tyre, jo në kriteret të nepotizmit, në kriteret politike, çfarë ka ndodhur, jo vetëm administratë, po edhe në arsim, sidomos shëndetësi, është mjerim çfarë ka ndodhur. Në këtë temë, kryetar, po na intereson çu keni rritë transparencën, prej që keni ardhur? Në fakt, përmes procesit publik të vendimores, lëni shkurt të them kështu. Për 2 vite janë aprovuar 18 rregullore nga kjo asamble, sponsoruara nga ne, nga ekzekutivi, me të cilat duke u nisur prej rregullores së parë, ndarja e subvencioneve, e kemi dhënë të drejtën që kuvendi me vendos për atë rregullore dhe kuvendi me pas të drejtën me ndos subvencione në vlerën mbi 2 mijëra. Një rregullativ që fare ka ekzistuar mos përmendi edhe për shumë rregullore të tjera të punës. Do të thotë ne kemi provu çështjet e gjetura të pazgjidhura ti zgjidhmi përmes rregullatives komunale e cila do të jepte mundësinë edhe të transparencës dhe të debateve publike. Asnjë rregullativ ligjor, edhe sot mund të hyni në website komunës. Mund të shihni janë 2-3 debate që do të mbahen këtë javë, kanë marrë javën e kaluar për çdo rregullativ mbahen debate publike me qytetarët. Në agjendën buxhetore janë marrë disa dëgjime buxhetore në gjithë territorin e komunës tonë në mënyrë që mi dhanë çështje publikut me pas mundësi publiku me na ndihmu në ndërtimin e agjendave tona të menaxhimit. Dorën zemër kryetar, duna me pranu që kur ne kemi bërë kërkesa për çështje dokumente zyrtare, i keni adresuar, na keni kthy përgjigje. Patjetër, jo, po, për gjithëve. O, shumë rregull, jo gjithëve, jo. Gjithve. Se organizatave lokale si ki trajtuar një. Është jori për shembull, si ki kthy përgjigje. Ne kemi kthy gjitha përgjigjet e hyrit, po YAHR nëse menon që ne do t'i dhom subvencione siç ishte mësu vitet më hershme, unë mund t'i bëj këtë vendim dhe t'i sheh publiku, 10.000 euro për një vit i ka marrë subvencione. Gjatë mandatit të kërkuar. E kanë kërkuar këto shantazhe, këto shantazhe, këto shantazhe të YAHR-s dhe kuna do të qoftë, nuk vjen shprehje me i dhënë subvencione lek këtij populli për shkak të kurzimeve që mund të më provoj me. Kryetar, ata nuk janë këtu, po ata nuk kanë kërkuar lek, kanë kërkuar çështje. Jo, unë kam edhe kërkesat për lek. Dgjoni, kanë kërkuar vetëm, edhe unë i kam pa kërkesat. Jan, tregonani listën e atyre që kanë pranuar subvencione. Kjo është edhe lista publike. Ju lutem, jo, ju lutem, listën e ki publike. E ki edhe listën e pronave komunale publike që kush ka qenë. Lista e subvencioneve nuk është publike? Unë e di që është publike, nëse dani më i mëvlezuar këtë. Është për shembull në websajtin e komunës se kemi kontrolluar para emisionit. Edhe nuk e kemi gjetë listën e njerëzve që ka marrë subvencione edhe në bursa, edhe në bujqësi. Nuk kemi bursa. Nuk kemi. Nuk kemi bursa, nuk e di çfarë bëni kush kemi. Bursa nuk keni, po subvencionin në bujqësi keni. Po janë, unë nuk e di ai ka qenë departamenti sakt këtë punë. Vetëm më ju tregu sa janë dhënë me komshinimet. Po e dini. Na zëvon si për momentin ka dalë jashtë vendit, e ka lëshuar vendin e punës, e kemi shpallur. Ka dalë jashtë vendit, ka mbetë pozita pa mbush. Sidoqoftë. Jo, nuk ka website, më faljeta. Nuk ka website ma transparencë e Lipionit. Gjithë indikatorët, e performancës të komunës. Dhe komuna Lipionit, nëse nuk e din jeta e din të tjertë, për 10 indikatorët të vendimarjes,
të procesit të transparencës, të menaxhimit të paras publike, të menaxhimit të pronës publike, mos të numërojmë 10 indikator. Ministria e Pushtetit Lokal, bazuar në raportin e auditimit, bazuar në raportin e ligjshmërisë të vendimeve që nxjerr ky kuvend dhe kryetari i komunës, e ka shpall komunën numër 9 në Kosovë. Nëse se ke ditë, mujme të apru me po. Une, çka di, mundet më shpall për dikujt, po une... Jo për dikujt, une, për kompetente. Une e kom kontrolu website... Jo, nuk për dikujt. Çka, po ju tregoj për ullum timit tim, e kam kontrolu website në e juaj, e nuk po mujme gjithë listën e subvencioneve. Edhe e dyta, nuk është që listën e subvencioneve nuk po mujme gjithë, po në kalzo, kanë ndërgu fshatarët këtu, kanë ndërgu për shembull pyetje, të tilla që kanë bëjnë me bujqësinë dhe transparencën, që po ju lexoj një pyetje, në fshatin Glanic, komunë Lipjan, që 3 vjet është një shtoll që është dhënë nga qeveria, ndërsa është e pashfrytzuar dhe atë ka një avokat nga Prekozi, ndërsa në Via Ajrore rreth 1500 metra është personi tjetër që i ka mbi 80 gjethe, unë edhe Viça, e që 3 herë aplikojmë e nuk e marrim shtollën. Pra, nuk jemi të e kuptu pse nuk ka transparencë lidur me atë se e ka dikush tjetër që nuk po i shfrytëzon për gjethe, e ne kemi paq nevoj. Po flasmi për diçka që fare s'është kompetencë të komunës. Këto fonde janë të Ministrisë Bujqësisë, ajo shtallë është subvencionuar për Ministrisë Bujqësisë, ato në kohën kur asnjë s'kam qenë kryetar, dhe fare nuk është menaxhent komunës dhe nuk e diun për atë punë, është problem tjetër. Mirë, ta ndigjojmë lidur me subvencionet transparencën zotnin nga PDK-ja. Prezentoni. Lulzim Rustemi, antar i kuvendit komunal. Në fakt, të tri shtylla të qeverisjes komunale edhe në jefë saksojnë se është një shembull i keq i qeverisjes komunale. Edhe në vendimarrje, edhe në transparencë, edhe subvencione dallohet si komuna e cila keq ka menaxhuar. Në vendimarrje ne kemi vendime të cilat janë të shumta por janë të kundërligjshme. Realisht vendimarrja nuk i ka rrit kapacitetet e saj të mira. Ne kemi vendimarrje e para, funksionalizimi i administratës që ka qenë një prej shtyllave kryesore të kryetarit ka dështuar totalisht. Me fillimin e ardhes tin pushtet, e përmendëm edhe një herë se ai ka është zotu në ligj dhe në zot, po i themi se ligji ka dështuar. Ka pas përjashtime të punës, ulje të kapacitetit dhe vlerësimit të punëtorëve. Nën kryetari jashtë ligjor për komunitete, kemi vendime të cilat përjashtimin e punës të njerëzve nga administrata komunale, pastaj kemi edhe ndrimin e vendeve të punës. Gjithashtu kemi edhe kontratat punëtorëve të cilët janë në aspektin politik. Kontratat punëtorëve të cilët i kanë 2 vjet përvojë pune dhe prap i lëshohet kontrata vetëm për 1 vjet përvojë pune. Këto kontrata bëhen në aspektin politik vetëm të njerëzve që janë në mendikim politik me të cilët. Mirë, po dojmë raste konkrete. Mfalni që po ju ndërprej. Faleminderit, po i kemi prej raportit auditorit. Kryetara, mundi me adresu që te keni premtu transparencë për çfarë po ju pyes. 8 raste i ka konstatuar raporti auditorit, në 8 rastet të subvencioneve që i keni dhënë për bujqësi, keni bërë shkelje, sepse keni dhënë subvencione mbi 1500 euro, keni dhënë subvencione 2000 euro, pa kalu ka kuvendi. E gjdo subvencion që është për 1500 euro, ju e dini regula është me kalu ka kuvendi. E tashtë kish kalu që të i këshim po, kur shionë që ata, kish qenë ma transparent. Në fakt, po flasme 1500 është për persona fizik, 2000 është për persona juridik. Dhe këtu ka qenë nga trimet, se nësemi kuptu. Auditori s'pedin këta. Jo, më falj, e ki në raportin tjetër të auditorit nëse e ki me vete jeta. Dhe ne menja regulore, ne kemi procedur në kuvend dhe kemi bëhat për të cindryshim, besoj delegatëve kujtohet. Dhe kjo si do ato zgjidh, menja erë, me të marrë këtë rekomendim të auditorit e kemi zgjidh. Jo, unë e kom lexuar raportin përfundimtar të auditorit. Po, për në regullë, unë pajtojmë që ka pas vrejtje. Shënon si shkelje. Si dhja u kuptu, unë pajtojmë që ka pas vrejtje, janë shënu këto defekte, por, deri në atë regullore, jo deri në 2000, po deri në 20000, janë dhënë subvencione pa regullore. A dinit që sot me jem në njerëzit që kanë marrë subvencione? Listojni me emna që në njërë që këjtë publiku të adin. Kush ka marrë subvencione? Pa tjetër, prijas dhe në zhë, do t'jenë publike. A monin i me lezu? Pa tjetër që po. A i keni drejtuar në bujqësisë, që po e lusim, nështë a i ka donat. Po më prani vesh një sekuens të i vesh jeta, vesh të thëmë një fakt. Vazhdo. 20 mjera janë gjithë 13 mjera pa 16 vitin e parë, subvencione për bujqësi. Qa mund bësh me 16 mjera? Lipjane, qëfar teritori ka? 20.000 i kemë këtë vetë që jemi, 2015, ne kemi arritë që vitin arshëm me rritë këtë formë, 100.000 i kemë vitin arshëm. Do nuk kemi pas mjetet mdhaja bugjetore për bujqësi, cila do të kenë ndo një efekt pozitiv në zhvillimin e bujqësisë dhe sektorëve tjerë bujqësisë. Dhe kjo vlerë për 16 mjera nuk ka posë ndonjë peshë jashtëzakonshme për që do duhet me posë ndonjë evidentim. Kujtoj që vitin vijem duhet më rritë transparenca, sidomos për vitin arshëm kur i kemi 100 mjera të dedikura, ndërkaq për sferën që Ministria e Bujqësisë i ka ndohë fundet, ne nuk mojmë përgjithësi.
Mirë. Po e keni premtuar dhe luftimin e nepotizmit e kryesuesja ka shti vjerin e ju keni shti nusën e djalit Hoxhës apo? Absolutisht dëgjam. Nuk keni shti nusën e djalit Hoxhës punë? Ne ta vlerësoj publiku. Sa është ofër nusja e djalit të Hoxhës, sa është ofër vllau. Le të më thotë kush e ka marr vllaun prej drejtorëve të mi këtu ose nën kryetarëve ose asamblesëve. Pejsoja mone. Kush e ka marr djalin këtu? Ai ka marr ne kush? Ai ka marr ne kush vllaun e vet këtu? Kush e ka marr? Thoni. Në mandat të jam, ju siguroj, dhe e di në ekzekutivi mirë, e di në nën kryetari kur kemi bisedu, i mi vendos parimet bazë. Kemi thonë, asë një prej neve vlaun, gruën, nuk edhe djallin të mine vetë. Të me thonë, vine pare keni ndonë, dytën, tretën, bon me punësu. Vesh ta siguroj, vish pak. Shikoni në mandatin e kalumë, ish kryetari e ko vlaun këtë. Nën kryetari, po vjeket, po du të mi thonë, e ko vlaun këtë. Për nas vinë, mos po flasmi, s'kalon njeri pa qumë. Edhe sot kemi probleme me njerëz të tillë. Mos kthejmë të kaluan sepse s'do më u kthy. E nipi Xhelali, më shkallëm nipi. A është nipi Xhelal Krasniqi që çu shkoi ardhen kompaninë pastrimi? Po e ka rallo po bën kryetore jetën, s'u dash pse kur të vijon s'u vetë shtëpia. Edhe pastrimi e ditës së ndërmarrjes. Pastrimi jo nuk është e vërtetë. Xhon e vendimin e kur e ka marrë zotnia, ju sigurojë se s'është. Edhe tjetra është, pastrimi nuk u ndërmore që unë menaxhaj. Pastrimi është kompani regjionale. Jo, jemi një herë 6 muaj në vet. Nuk jemi aksionor për. Çato 6 muaj. Po, çato 6 muaj shiqur që më koqa që zote e këmbo nipin. Mirë. A bon që une peqes votim, a është në regull, a është vendimi mirë, për para ko kanë punësu vloznit, djemt edhe tafërmit, po tash veç nus, shoka e dytë, nusja e djali të gjithë. A është vendimi mirë, ta votojmë. Nusja e djali të gjithë, a është vendimi mirë që është punësu. Vendimi mirë, pozita. A është mirë, a është vendimi keq? Kush menon që është vendimi keq? Vete është një keshë mi punësu vlasë. Do me thonë, mirë, e kemi një farë barabarësie. Kjo ku kanë mes, 50-50 edhe mirë dhe keshë. Më falë, ka lytë drejtori bujtësis, peqojmë dhe në fund punën e subvencioneve. Ose, të regom cili jeni, emnin edhe drejtor i? Feti Krasniqi, drejtori i Departamentit për Bujtësi, Përtari dhe Zhvillim Rural. Unë me ndoj që të flitit për bujtësi duhet pas qasje profesionale edhe duhet bazur statistikat besushme, jo vesh të folur për mensh. Na, raporti auditorit, a është i besushëm si pas jush? Kur da? Raporti auditorit. Raporti auditorit, ka të bëjmë një periud matë halumë, në kam shënime statistikat të cilat për mbledhme tash në fund vitit, edhe këto e në për publikën të njoftër. Mirë, veqë, a bën diçka, qëre? Raporti auditorit ti ka konstatu 8 shkelje për qëto 8 subvencione. Nuk jemi të ardhë me qasë jo profesionali, jemi të i ledzu raportet e auditorit që po thojnë 8 venë o bëshkelje. Po s'po du me folë për këtë se u përgjesh kryetari. A bën, ju veç me më përgjesh një pytje, jeni drejtori bujësis. A bën me marë qatë list edhe krej qytetarve të Lipjanit sot që e këshyri në emisionin, me ju kalzu, me emna, me na ledzu, kush ka marë subvencione se kjo është pytja që po e pysin shumë, e kryetari tha është dosh nuk o bëtu, a mujnë me ju bëtu. Lepi edhe subvencionet e 2013 të këshurë seri. Ani, e bëtë, po ta është i komarë dhe 2013 në konqenjë të me bëtë. Mere 2013 që të jetë amë. Bajde 2014-15 jemi ta. Nësëm duhet me dhonë shari minon atërë dhe da japë, unë. Unë e po e kërkoj për jush, a mi afton me e kërku, apo i ledzoni emnat e njerëzve që kanë marë subvencionet bësis? Në gjardet e trive në banimet të komunës e Lipjonit është e pa mundur pa gjithë përfitus nga subvencionet e komunës. Ledzoni që ata emna? Mund të ndojmë me emna, është zyri ligjore, me list, ashtë 106 përfitus i kemi në këtë vetë. Neve nga kanë thonë që i keni dhonë veç antarve të LDK-së ose të koalicionit. Dëshmëm anit kundërten, Vesh një, mëjmë të jetëm dhe me amen, së ta shynë këtë politikë, këtë polemikë se dhëtë me qasit profesionale. Departamenti Bujqësis asë njerë... Se profesionale në kalëzhu e amnat? Me 27-28 në PDK, asë një parti nuk ka që një përfitus. Kjo është... Për që të ledzomi, për me mbinë, ledzomi edhe njerës të dinë ku shë PDK, ku shë PDK. Se PDK. Vazhda? Ka plët tjerë që ka për të kjo. A lidit plët? Së po du me të thonë të shpemë, se i morë nga përgoj njerëzit, po njëzit e këtë e rrëmë. Bujqit, më falë, edhe bujqit jënë të ndonë LDK dhe PDK, apo? Ju, kur, kur, ju për njëzit tani, ju për njëzit tani, unë halatë në sëtë në zyrën të urë, se kemi kujtë kanë. Vetëm të plëtsojmë që më sdalme të pak jo. Ani, mirë, qka? Tri kategori jënë të përfitimi të fondeve në bujqësi. Ajde, cilat? Pagesa direkte, nga cilat komuniteti fermerve të Lipjonit ka fitua dikon 1.043.000, dhe më thamë këtu faktisht, 1.068.078 jënë pagesa direkte. Mandej, 5 përfitus nga grantët e qeverijës që jënë 1.043.095 euro. Edhe jënë 106 përfitus
të nga subvencionet e komunës që kapin shumën 15.509 euro. Do më thonë, këtu e në bazumën regulore. Ato rastin që përmend me atë të vituar. A ka aty dhe tjera vetë koalicionit janë çata që kanë përfituar. A janë vetë koalicionit apo? Jo, s'është e vërtetë. Mirë. Ta ndiqojmë PDK çka po thotë? Urdhë. 30 sekonda. Ne nuk ka nevojë me bësh shumë fjalë, por na nuk kemi listë përfundimtare. Ndarja subvencioneve në bujësi dhe matutje vazhdon. Ju ju asambleista s'ke listë këtu se dini. Asnjëherë s'është publiku, asnjëherë s'është publiku, as afati, as kush konkuron as kriteret. Nikosisht, edhe subvencionet e kryetarit asnjëherë s'janë publiku. Dhe nuk janë transparente asnjëherë. S'janë transparente. Ai ke publiku ti nartuat, kotone. Ka 6000 euro OJQ-ve. Transparenca në nivelin e komunës është zero. Shoqëria civile është absolutisht e përjashtuar prej nivelit komunal. Kemi vendime kundërligjore që janë të masës së madhe. A keni fjalën që e ka ndruzë dhënësin aty? Jo, nuk e kam fjalën për zëdhënës, e kemi fjalën se e ka përjashtuar punëtor të rrallës PDK-s. Pa kritere, ka bë përshkrimin e kontratave të punëtorëve. Këshilli pavarur i ka kthyer të gjitha rekomandimet dhe asnjë rekomandim nuk është implementuar. Okay. I këshillit pavarur më çështë. Kemi tjetër, kemi punëtorë. Vetëm edhe nisem pranë. Do të thonë, është e vërtetë që ju, edhe ju në kohën e ju, kryetari pe vazhdon ni tabiat të krijuam prej kohës PDK-s që nuk e keni botu as ju listën e subvencioneve të fitume. Jo, nuk është ky trend sepse ka pas listë subvencioneve dhe nuk është të vazhdueshme. Ne kemi vendimet, janë vendimet. Jeta, i keni vendimet në faqen e komunës vitit 2013, 2012 dhe 2010 dhe sot janë. Në kohën e ju kanë marrë subvencione ton kolegje private kanë marrë. Kjo është më së vërtetë. Mirë. Do me thonë, edhe njerë përsëritë se spatët mikrofon, më falë, mirë, vëllë diçka, në regull kanë marë, a është për ju në regull që sot asambleistat si ju nuk e keni listën, nuk e keni listën e përfitukle? Është lista, unë e thashtë për të cedhe njerë, se në kaluren asambleistat që kanë qenë pushtet, do thonë, kanë marë subvencione për më shkullu në kolegjë ato private, edhe pse kanë qenë punësun. Sot ku ku ju në lisa? Dërsa tani, është shumë transparente që asë kush, asë për asamblisave nuk përfiton asë gjë. Po ju i keni fitu zgjedhjet pikrisht pse ka shku puna keq për para, e sot i keni fitu zgjedhjet për me i bo publike, po nuk janë. Unë nuk i kom po. Qka po thuni ju? Gjithçka është transparente, rregulloria ekziston edhe asë një shkeli nuk është bo asë njëherë. Mirë, po ja fjallën Zojës nga PDK-ja asambleiste. Po shëtë që po ka shumë ankesa ndaj PDK-së të dëkësë, unë e për përsaktej vesh një rast konkret, si në kam qenë adhone përfshime, zakonisht të grupi i grave në komunën e Lipjanit, zakonisht shkojnë dhe bojnë disa trajnime në Shqipni. Edhe gjatë asoj trajnime kam qenë pjesë edhe në 3 herë gjatë tyre trajnime, 2 herë kam morë pjesë, nërsa rasteve tjera kam morë një tjetër antare e LDK-s. Aja gjdo herë kam morë më ditje, kur ka orë puna që kemi morë pjesë edhe na, edhe ka qenë edhe Merita Zeqiri nga ona kës, ka thonë jo më ditje na nuk dhojna ma, e pse në rastet e kalu me kanë dhonë më ditje, në rastet e tila kanë dhonë më ditje, edhe në ku full, edhe ku thonë jurt, kjo nuk është e drejtë. Pse në rastet e kalume, për shembull, antarja aty ne ka mujt me marrë me ditë, na mos me marrë. Në momentin që kum shkep fjalë, kum thonë, ose keni me qitë me ditë, ose ka me qitë edhe ka me dalë se nuk është kjo në rregull, atëherë na i kanë pranuar me ditjet. Mirë, ja vlen me ngrit zonin. Kjo është rezultati që ja vlen me ngrit zonin. Kjo asnjë problem, asnjë delegat për këtë punë kurse ka pas. Nuk e di, po të doni me bë temë bënë temë, po nuk ka realitet. Kryetar, po të siguroj se s'ka. Me çfarë rast apo më kallzon pse? Po jo, s'është realitet. Urdhoni fjallën e ka nga AK-ja, afroni? Qka përdoni me thanë? Për njëtë për njëtë herë ka morë me ditje, nësë kemi marë. Urdhna? Për një vit para prakë, dhe më thanë, kanë marë, dhe më thanë me ditje, mirë po kur erë dhe viti tjetër, nuk e di që shka qëndru bugjeti, dhe nuk kemi mujtë në ndoshtë asë marëm. Mirë po, aja është realizu, kështu që s'ka pas mandej problem. As Valbona, as unë, as antarja LDK-s. E kom një pytje për ju, faleminderit që i mërët fjallën. A e keni kritikua, a e keni ngrit në herë në asamblen komunale mas jeni në pozit, faktin që asë një femë në drejtër se ka që këj kryetar?
E kemi kryesusën, ne kemi kryesusën, megjithatë unë smuj, veç pak e lutem. Jo, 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 nuk jemi të kënaqur me pozitën e femrave, jeta të lutem. Po. Mirë po. Nuk duhet fajsoj as kryetarin, as drejtorita, po qeverisjen për momentin. A nuk doni ja nuk guxoni me fajsoj. Jo që zguxoj se jam shumë me lirë në këtë aspekt me fol. Mirë po, faji nganjëherë është edhe shumë shumë te femrat. Nuk marrin përgjegjësi, nuk janë të gatshme me marr përgjegjësi, dalin ai drejtori ose diçka tjetër. Ndoshta ndikon rrethi familjar, rrethi shoqëror dhe gjitha janë këto që një femër tërhiqet nga këto pozita. Nuk është fojë. Nalu, nalu, nalu. A bën unë mi pyet femrat asamblisë këtu, a keni ju problem me marr përgjegjësi, a është e vërtetë që femrat s'dojnë me marr përgjegjësi? A është e vërtet? Urna, urna që shtu? Edhe unë si person, për shembull. Çka? Jam profesionin e kam mësuese. Po? Mësuese klase. Dhe nuk e kisha ndru. A tutëni ju me marë përgjësi? A tutëni? Jo që frigohem nga ja përgjësi, po nuk e kisha ndru profesionin, po dhe të më kishë bo poga me mira euro këtu. Mirë, se kishë ndru profesionin, po nuk është e vërtet pra që s'po do me marë përgjësi. Po du mi pyt fërna tjera, a është problem për një me, po du mi i rode i në fund. A është e vërtet që tutën grat me marë përgjësi? Përshëndetja Vlora Buja, nuk është e vërtet që tu të ndash mërthy kjo tabu definitivisht besoj që mas do të me mëndu, edhe dua të cekit që unë jam, kanë qenë pjesë e komisionit fshatrat edhe kam qenë femën edhe thy kjo e pse shumica kanë qenë meshku, nuk besoj që i diskutuot, po që është e të... A boj edhe me të pyt, e di që jenë opozit, po me siguri duke marë parasysh që nuk është Lipjani shumë i madh i një grat kapacitetin e kuadrës që i ka LDK-ja. A është e mundun që LDK-ja nuk ka gra po aqë tafta edhe të kualifikuma sa qëta burra të ushtrisë Skënderbeut që jenë qëto? A është e mundun? Jo, ka shumë gra tafta. A ka LDK-ja gra tafta? Definitivisht ka, po ta është shpjese këtyne i ta kanë kështë që... Do me thonë LDK-ja ka gra tafta? Jo, vetëm LDK-ja, ka tjetë, ka krejtë. Po jo pushtet, AK-ja, ka gra tafta që është në pushtet koalicion, a ka gra tafta? Po, nëse ka kryetar po thu që ka gra tafta në Lipjan, pse duhet veç burrat me as 1% si kemi drejtora, drejtoreshat? Nuk besoj, as të unë, as kërkun tjetër që ka qenë kriter gjinia. Kriter ka qenë interesimi, konkurenca mbrëmshme dhe normalisht që në konkurencë kur nuk kemi shumë gratë fuqishme, kushtimisht për që ujtë interesume për të marrë me politikë aktive, normalisht që atër jemi përcaktu për këta që janë. Ne vetëm një rast që kemi pas mundësine, kemi pas Vlorën të azam në asamblej, dhe pse kemi pas Ballë dhe Meshkuj, po e kemi bo Vlorën. Aty ku kemi mundësi, normalisht që përkrami. Aty ku kemi mundësi e përkrami. Mirë. Po vazhdojmë te premtimi tjetër që e ka dhënë kryetari, premtimi fundit për sport. Ta ndigjojmë. Stadiumi jo në aktuali Lipjanit. Për kunder premtimit me stadionë olimpike, kështu është pamja e saj djejës ma largë, e fotografume, fëshkojmë me slajdin e ri. Ja se si do të duke i kës stadion në mandatin tonë, dhe jam shumë i bindu që këtë të arrim dy faza. Vlera ose koste financiare e këti projekti është 550 mjera, do të andojmë dy faza, vitin e parë me 300.000 dhe vitin e dytë me 250.000. Më kujtohet, kur e pa të mboa debat, isha befasu me këto slajdat të bukur, të dizajnum, të ndreqën, edhe mu për këtë arsy, ka shku monitoru si jon me pa qysh është sët, që ka ka pa Skënderi këto dit para një jave, ku shkoj me këshyrë se a është përmbush kë premtim, që to janë fotot prej ditës sëtme. Për një me qatë ditë mjegull pak, po besomni që kemi hullumtu mirë me e hek mjegullën, më spëgjejmë stadionin, më spëgjejmë stadionin, nuk mujtë me pa, që këto janë fotët sëtë. Pse se kemi stadionin sëtë? Jo, stadionin e kemë, po se kemi ndërtumë. A, e kemi në slojda? Fash mos nuk përshijet për mjegullës. Shikoni, ne kemi, është e vërtet që kemi bo projektin, është në nshkru me mërandumi me ministrin, do të fillon ndërtimi shumë shpejt. Në bugjet edhe të ministrisë janë 150 mjera, në bugjet komunës janë 150 mjera, që bëjnë 300 mjera, do të fillon me pranverë ndërtimi stadionit. Po, veç, këto që ke thonë që ka mu kry për 2 vjetë? Unë besoj që po. Po që 2 vjetë kanë kalu, që është besën që po? Nuk e di, unë menej që keme kry 2 vjeqarë si projekt, jo 1 vjeqarë për 1 vjetë, po projekti 2 vjeqarë në këpëtën 2 faza, faza parë dhe faza dytë. A, pas me nuk 4 vjetë. E rëndësishme është me ndërtu, nuk është e letë, po më besej që keme ndërtu.
A ka dikush për sport që do me fol? Sport, vetëm për sport? 30 sekunda, sepse po du me shku të dy pytje tjera që në shumë e nansi prikallzoj që në kanë ardhur. Urnëni 30 sekunda. Plenan Doxha nga PDK, vishë dhe maherë të prezentova, rrës stadion me dhe që po, do që premtimi ka qenë bi 550.000 euro, deri tani do të nuk ka, edhe nuk ka fillu. Edhe pse është premtu do të dy faza, për faza por do të deri tani nuk ka përfundu, e qka në tardë në atëherë do të nuk mëna na me parajgju, po me gjithat kryetori po zotnohet që mando, dy vjeqare në arshëm do të përfundoj. Se përke stadiume përveç ka premtu shumë gjatë fushatës elektorale edhe në përfshatra që do të ketë stadiume së dhe mështë hopëra, qka të do të nuk janë realizu përveç më zgabofsha që ka implementu një projekt të nësi që është përfundu në Slovi. Kurse fshatra tjera do të ka pas premtime qdo fshat, 62 fshatra, pe sugjeroj, pitregoj edhe drejtorit bujësie se gjatë të tri porzit, ta që vendbanime, ne kemë 62, zyrtaresh nuk janë 63, nuk ka fushat hoprat sportit. Mirë. Urnëni, 30 sekunda dhe jukë. Besoj Florendi e din që në bugjet që e kemi aprovu në komunë, i kemi edhe disa fusha tjera gjatë vitin të arshëm, të aprovura në bugjet. Sigurisht që do të intervenojmë në shumicën e këtyre lokalitetet që janë matë mëdha, sepse nuk mujmë gjitha fshatrat e vogle, në gjatë të tri lokalitetet që po duhet dhe vetë, është e pamonshme, përshkak të agendës bugjetore dhe përshkak të mjetët bugjetore, sepse edhe qytetarët ma shumë i dhonë prioritet zgjidhjes problemeve me kanalizime, ujësjelës, me asfaltim, se sa kanë janë fusha sportit, por në kemi hi në agendë ndërtimit fusha dhe besoj vitin arshëm dhe të ndërtojmë. Masi e përmenet kanalizimi beturinat, po juftoj me i po fotot e gjendjes... Me qitë të stadiumi që s'ka më në beturina, se fotografinë ma është me para 2 vjetë e qitë, po tash të qitë. Po, sepse mirë, po ju keni premtu me ndërtu, s'keni premtu me e hek bërlogun të stadionin. Okej, hajde, hajde. Mirë, sukses është që mas 2 vjetëve e ka premtu stadionin, po sot kena mriveq me hek bërlogun të stadionin. Se kemi ndërtu. Po dënë me folë një drejtar lidhur me stadion. A e keni premtu të 2 vjetë apo 4 vjetë? Klutem që mos të banalizojmë debatin, t'je epim apsir, t'arsvjetojmë punën tonë. O shumë e rënsishme, unë si drejtori i bugjetit dhe financave, të dokumentoj, ta shtregoj qëfar pune, të dokumentoj që premtimi ka qenë që mrena mandatit do të ndërtu e stadiumi. Ja, brenda 2 vjetëve, ata lëshujmë. Projekti është 2 vjeqarë, të lutëm, lem të përfundoj, është e rënsishme me thonë ato që apodu me thonë, mandej, mundësh me thonë dhe ti. O shumë e rënsishme që këtë vetë është nënshkru marveqa për 90.000 euro, vitin arshëm që ku e kemë bugjetin të lëshoj, të jepë që të arsit kryet, i e 150.000 euro në bugjet, o shumë e rënsishme që të informuhet publiku drejt. Vitin tjetër jënë planifikume dhe 150.000 dhe gjatë mandatit planifikuhet stadiumit të bëhet dhe egzojna në zgjedhje tjera. Do me thonë, ka mujtë që ke marrë veshje, pse s'mu ke më në shukur kur erdhët jo, që me u kone kryme? Veç pa, nëse muna, nuk mujti se që ta jepim edhe tjetërin, që na i kem la 1.056.000 euro veç borgje pe i thesarit, dhe i kem trashigu obligime të hapra kontraktuale dhe financiare 7.116.000 euro. Ato mjetet do të mi pagu se për ndryshet i merë gjyqi. Ne përbalemi me gjykatën për çdo ditë. O shumë e rënsishme për juve dhe për qytetarin, mos ta banalizojmë debatin, na jep një hapësirë të informojmë qytetarin çysh duhet. Mos të kapemi për senet vogla, lutem, mos të kapemi për senet vogla, po ti shohim premtimin që keni thënë brenda 2 vjetëve. Premtimi paralizum së është sen i vogël. Nuk është që po bojmë pyetje irrelevante. Premtimi është duke u realizuar. Ne veç kemi fillu kontratën. Keni thonë për 2 vjetë dhe për ju majnë fjallën e juj. Vesh për ju majnë që ka keni thonë. A mu i me shku të lutëm të kemi një ras pozitiv, një ras negativ sa i përket bërlogu dhe deponive. Në rendë par, këtu janë fotot që kanë ardhë në kalzo.com prej shportave që i patë vënu në mandatin e kalum, kryetari i kalum. Edhe që ka pëndodhë është që këto shporta po mbeten të mbushra, i ka që qytetari, pse nuk po mundet kërkush me i shpraz që të shporta në këtë mandat. Apo na tregoni kryetari që ka pëndodhë e nanën tjetër, nëse ishin i fotografit e radhës, i jemi këthy pran këtëre shportave, jënë disa shporta tjera, për me kompenzu faktin që këto nuk po shprazën, pse dy par shporta të njëjtin ven? Hartimi i projektit kër është ba, ka defekt që ato farë kontat e bërlogët atje mrena që janë, ato vega, ato qashtje teknike, ta është mos të banalizaj, nuk po adaptohen me kamionin. Kontratën që ne e kemi me kompanin pastrimi, e ka për obligim me më pas mekanizm adekuat që këta kontonjerë me nëzirë me punu me ta. Shumë shpejt, si pas asoj që ne kemi bizdu kohëve të funit, o dohet me zhjith këtë problem kompanija pastrimi,
oni do të ndërprejmë kontratën me pastrimin dhe do të publikojmë pastaj të ndjerin për një kompani të ri. Ka problem ligjor jeta, nuk është letë veç me folë. Ligjet kërkojnë që kompania për menaxhimin e mbeturina me qenë kompanie licencume. Ma thuj sa kompanit licencume janë në Kosovë për mbeturina, ose në Lipjan. Ndërka që ligji i prokurimit kërkon me konë tri kompani në konkurencë. Ku me konë tri në konkurencë, kur një është licencume? Të janë teleoshe ligjore, cilat jo veç Lipjoni, po kanë shumë komuna, po përse që do të gjithën në periudën e ashme. Ndërka që ne, po merrem me këta kontenier... A keni të ndërru se në Prishtinë janë tri a katë katët licencume, për shemë? Po, ne në Lipjan e kemi një krejtë. Ska konkuru kërkush. Pas munën i me dhe një ashtë Lipjanë? Dëgjam, jo s'vinë, s'ka nërë, se kanë lëvërdin e vetë, kërë dhjene. Ska në konkuru, ska konkuru. A e keni qitë të ndërë? A keni qitë të ndërë? Tash jo, sepse e ka kontratën valide, po do të abëjmë nëse nuk e zhidhë këtë problem kompanija. Mirë, vetëm 25.000 euro kushton kamioni i cili do t'i shpraste këto... Nas jem kompanijive pastrimit vetë, na nuk blim kamiona si komunë. Nuk blenë komuna kampiona, se s'ka punëtorë që i qetë në pastrua atje komuna. Ush kompania kontraktuar se... Qa, të e keni nipin qatë kompania, s'munë qatë i nipin mi thonë për avy një kamion? Absolutisht e të banalizu dhe pa drejtësisht. A është nipin kompani të pastrimit? Nuk kemë na punëtorë që i qojë me pastrua atje në teren. Ush kompania, ka kontratë komuna me te, jo komuna. Hajde po i shojmë fotografi tjera që i keni dërgu ju qytetarë të Lipjanit deponive. Edhe keni bo shumë mirë që keni dërgu. Ju inkurajoj me bo këtë, i kemi që fotografi të deponive, arsua pëse ju inkurajoj me bo këtë, është sepse ajo që ka ndodhë është që kur një qytetar e ka raportu mbeturinat para shkollës, sidomos për shkak të faktit që jënë bletë deponijat edhe kanë qenë afër shkollës edhe fëmit e ti të shku në shkollë jënë sulmu pe qenëve ndatësak pikërisht për shkak bërlogut, aje ka raportu në kalzo.com, mas 5 ditëve të raportimit, nëse mund të ashohim, dhe me thonë, kjo është momenti kur qytetari e ka raportu, ta shvonë, edhe mas 5 ditëve, kjo është baba me fëmin që kanë arritë për mes raportimit me shti kompaninë pastrimi, faktikisht me motivu, që përshkak që janë vendaca, kanë mujtë me u këthy në shkollë, edhe para kësa heri nuk ka mujtë as me lanë vetë me shku në shkollë, përshkak deponisë ofër dhe qenëve që kanë egzistu. Mas raportimit, kompania pastrimi me dëvërtet ka marë masa e ka pastru. Dëmë thonë, qytetarë veç mujmi ju inkuraju që ndë një herë, kur e raportoni, edhe në animoni edhe neve me ngrit alarm të institucionet të caktume edhe më kry puna, që kjo është se një mirë për qytetarin e Lipjanit, dhe vazhdoni me e bo këtë punë. Tash, është momenti kur dhe të lejoj për fund një pytje të kryetarit për asamblen dhe një pytje të asambles për kryetarin, sepse për ka që kemi ko, është rubrika e pytjes së kryetarit për asamblen. A keni ndo një pytje, kryetar? Jo, nuk kam pytje, nuk du me lurarin e mësusit këtë, asë të pytësorit, aja që kam kërku vazhdimisht, pavarësisht partive politike, është mirë të kontribuojmë të mirën e qytetarëve tonë, aty ku duhet me ndihmu, është mirë të ja themi pavarësisht politike të keqes nërsy, kur e ka keq kryetari ose asambleisti, po dhe kundërta, kur e ka mirë, duhet me thonë mirë pavarësisht kushtë se në partijë është, me ne që ka dalime të mëlaj në raport me gjendire gjetur, ka avancime dhe përmisime, dhe këto përmisime janë të mirën e qytetarë, janë të mirën personale, thas të imriju, thas të kërkuj, unë kam arrit me rujt dinamike në aktivitetit dhe liqëmerin e veprimit gjithë drejtorateve për kace, dhe do të vazhdoj me këte dinamik dhe para qytetarëve zotohem se do të përmbyllmi gjitha projektet e premtura dhe ato projekte jo që do të realizohen, po do të realizohen liqëshëm pastër edhe para ligjit edhe para zotit dhe unë do të arruj këtë pastërti dhe në fund mandatit. Unë nuk e kom qurë rrugën të dyrët e mija, unë nuk e kom punësu gru në asgjore as do të punësaj, as në nënkretarët e as drejtër tjirë, unë nuk kam bo me 800.000 e me 600.000 euro të ndërë ma shumë se sa ofertu si fundit, gjithmonë e ka marrë majlirë dhe ka me marrë majlirë dhe dy vitet e hershme, rallë në e rast kur vërtet operatori ma hershme ka pas defekt, si që kemë rastin e rrugës rufësit, se që preme një këkush, që është që s'po mund me kry kompania, dhe se kompanija s'ki që jep ma punë. Për në ryshe, Lipjan ka më respektu liqëmeria në mandatin temë. Mirë, dhe ju siguroj që ne do t'i përmbajmë kësaj që i kemi fillu dhe dy vitet arshme dhe më shumë i bindur që do t'i përmbajmë projektet me sukses. Po ja fjallën asemblisti që s'foli Ramiz Qiriqi nga PSD-ja. Urdhoni zotni. Përshëndetje për gjithë. Unë disa herë qova dorën edhe në që nga fillimi, po fillun me morë i ty të reglat. E pa të mbama herët me që dorën, fillun me morë pa e që dorën hitë. Edhe kur ke ma herët që thamë se qeverisja ka lu me ka bon kështu, kjo e tash me kështu. Unë po mendoj që ndoshta këta kanë fillu edhe me kopjuat të hershmen. Ku ke puna asfaltimet? Pasaj dhe t'ja bëj do pytje kryetarit. Ku ishte puna asfaltimet? Oshte vërtet që edhe në qeverisin e kalume i kanë shkelë të regla. Oshte rasti kur një asfalt është punu, vetëm pse
lëvizimi ka qenë atje të marru shpinë në fund, ju ka mëru asfalti, kanë qenë vetëm tri shpi a katra, ndërso këtu masa besë kemi qenë dyku 24 familje, po nuk është punu asfalti, nuk është marru. Atje u doshtë në marru se ka pasë antarët e vetë ishë kryetari hershëm. Edhe ka ne gjeditën me ta. Këtu kam qenë unë atër opozit, edhe s'ka ndesh në marru, po jam i lenë kështu me qenë opozit gjithë. Ta që i kam, po, e dim se kjo qeverisja tashme është si një këmish me harna, se janë shumë koalicion i gjërë, edhe besoj që kryetari s'mon mi kryna shtë gjitha punt, po kanë thonë kush është nërdarë dhe ndarë dhe kanë fillu po mdo këtë ashtu. Oshë tjetër, i kam një katër pitu, unë shpesher i kam do kërkesa, i kam si të matë veçanta, se jam vetë, do më baj ma shumë për interes të qytetarme. Unë i kam bo një kërkes që nga fillimi do banesa që janë këtu, janë prone komunës, mi unë do njerëzë skamnorve të varë friv, mi avë mundësu. Kam po dhe pyetjet shumë ta, po du mi cek një katra. Qytetarët, disa qytetarët lagjës mjetare atje, kanë bërë shumë në nëshkrime për mu hjek një betonierk. Ajo betonierka nuk hjek, edhe pse nuk ka leje, asko të drejt me pas leje. Aty thuhet se dhe të hargjon që ata naft, ajo të prunë prap ma zut, edhe të vazhdu prap. Një tonë isha atje të tregu, i vje era shumë e keqe. Do pse nuk hiqet ajo, nuk është hjek. E kam bërë një kërkesë që kazinat të hiqen nga qyteti. Shumë komunat tjera i kanë hjek ato kazino. Bëllin të bëhen ma larkë që fëmijët e tonë musimë për kazino. Pastoret e keni fjallën? Ha? Pastoret? Pastoret, që janë... Po. Tash, pse i kanë ata të mëdhajt, është mirë na me marrë një vendim, aty në të mëdhajt. Të mëdhajt ka të zëna, konë të mëdhajt pas. Të mëdhajt në ajdim kejtë që ata që janë parlament. Që ata në parlament i kanë kazinot, në ajdim, apo janë kryetarë partive, apo janë ish kolegët me të luftës, se ma të shtirë ata, e që ata i kanë kazinot e ty njën. Po kush janë që ata qa që pëjtutëm që janë në sabonarëna? Që ata në ajdeva tjetër, së vodune me gjytë Lipjanin me ata, në ajde të thërëm edhe të kalëzaj kush janë, pse e di nga krejtë. Që të kom thirë edhe që të kalëzaj? Falemderi, këtu e kemi problemet e Lipjanit. Besoj që Lipjanasit... Po kazinot janë Lipjan? Lipjanasit nuk i kanë, i kanë do të majtë tjërë që janë në qeveri, do mo, ata i kanë. Edhe problemi tjetër i fundit? Falemderi, nuk du me pytë ma shumë. Mirë, bol. Qyre, partije vogël me shumë pytje. Shumë e drejtë, po... Po mënej të tri problemet që përmeni janë reale. Banesat, më sëpërë. Ta shme thot drejtën nuk javë sjela onë, po i gjitha atë, trijat, edhe banesat, problemi banesav. Kam dërtu një ekip i cilë është kamerët me këtë nuk e gjamati. E para, nuk ka regulativë komunale, fare regulore s'ka posë për qështet banimit, i jemi të përtu bili aktualisht është në shqyrtim publik, e keni dhe në website, do t'a keni në kuvend me apru, e para. E dyta, shishoni që ka ndodhë, në objektin e Besa Komersin, do shime emrën po të themi, ka leje ndërtimore për një pjesë, po edhe njëherë ma shumë se sa leje ndërtimore. Unë nuk muj me do banesa që s'kan leje ndërtimore. Kini prasyj që apjë thëmë. Zëtë një Ameti, kini premtu në zgjedhjen, Magurë dhe në Lipjan kini premtu banem social, pa të të premtu ajo kujtot? Po, është publiku të nderi, se dhe u ki pelikun kryte, kemi procedu të nderi në falj. Po? Konkursin. Kur ka mundo? Nuk ka mundo, po ka mundërtu njëherë, ta ne mundo. Për Lipjan, për Magurë jemi të i demëllu objekte vjetra, jemi të regullu hapsirën të publike. Nuk e dijo që është e procedurale jetë, a aplikot dikosha, nuk aplikon, a konkurona i kompania, së konkurona e që a varet, qëfar interesi kanë kompanit për të konkuru, ta në është në publikume. Për kazino? Po të këto që ka pyti kë Loni, pyti për do banesa që egzistojnë. Po. E që nuk janë ndo. E që ka përin shprast? Ne nuk kena që ishmi ndo, sepse ato janë të marume pa leje ndërtimore, Loni. Dhe leje ndërtimore nuk po mërë milshu urbanizmi drejtori, sepse jemi në proces të legalizimit. Ligje legalizimit kërkon që të stopohet leje ndërtimore dhe sot kalion të periullat e legalizimit të objekte. E desat kryet, apo rendi kush në ato banesat? Jo, nuk kush kush. E pse smujnë desat kryet legalizimin, ti kush me hy? Po nuk mëjë kërëtori ku mësë milshu vendime jo ligjore jetë. Nuk mëjë milshu vendime jo ligjore jetë. Oshtë jo ligjore me qumë një banes. Për kazino edhe për betonierë. Betonierka është identik, ka qenë atë, se këmë pruone, mati është atë e betonierë, ja kemi që vendimin, i kemi dhe dytë e rafate, po e kemi dhe një problem tjetër teknik, tash jemi paramedjeve dhe dhe me posë për asy që ka flasmi, nuk kemi asë një loj mekanizm apo kompani demoluse që mund gjitha do makineri me i kopë, me i gjvendos prej atyut, kini për asyush. Vendimin e ka, unë e kam thirë në zyre, kam bisedu para 2-3 mujve dhe në nënkretari dhe i kemi kërku, ti mund të avashdosh edhe një muj dhe, por me ne janar, atë nuk u të zëme qena e kompani. Arsio kjo, sepse pikrish në qatë prunë, ne kemi shpol konkursin me apliku kompanit private për me morë me koncesion ndërtimin për objektet për invalid veteran dhe njerëzit e pastrej. Me një janar s'ko betonjerk.
Këtë do ta kontrollojmë vazhdojmë. Vazhdojmë. Okej. Kazinot. Nuk e di çfarë patëm tani. Kazinot pastore. Kazinot. Shiqani, çështja e kazinos është kompetenca e administratës së Timbrit Kos, nuk është kompetenca e komunës. Jam shumë i thotë asaj me mbyll krejt. Nisa atë para. Kanë shku në për regionën, në për komunat mëdha administratës së Timbrit. Pej në Gjakovë, në Frizaj, në komunat mëdha, në dvograt Hales ka vendos me dalë. Inshallah vjen më shpejt, do t'i ketë mbështetjen inspektorëve tonë, edhe ne do të ndihmojmë sigurisht administratën e Timbrit për këtë punë. Faleminderit. Mfalni kaq patëm kohë, nuk kemi kohë më shumë. Faleminderit gjithëve që morën pjesë, kryetarit, asambleistave, drejtorëve edhe juve, qytetar në Kallëzo që keni vazhduar me çu pyetje dhe falenderojmë komunën që po na mundson madje edhe kallëzojnë me post në website të komunës në mënyrë që ju me i adresu çështjet që kanë të bëjnë me komunën përmes kallëzojit dhe vazhdoni me bukët sepse siç e po gjonat muin ndonjëherë ka pak me ndru. Deri në komunën e ardhshme prej nesh, miru pofshim.